Welcome back! Happy Vlogmas Day 11! And happy Monday! Ja ku jemi sot me 11 Monday dhe jo shumë herë ne po takohemi këtu pranë prindit ton, sepse jemi vetë në shtëpinë këtë mëngjes, edhe të shohim se sot si do të jetë edhe kjo videoja jonë dhe se si do t'ja bëjmë. Today do t'a rregullojmë, do të mundohem t'a rregullojmë një telefon, do t'ju tregoj, pastaj miegël jashtë. Edhe do të vazhdojmë disa gjona tjera kështu, por së pari do t'i hapim edhe adventit. Pa humbur kohë, po vazhdojmë. Ja, ku po vazhdojmë me adventet tona. 11 today është edhe rregullimi i qytetit do të fillon, nuk e di a ka fillu apo jo. Do ta marrim këtë të ku është atje. 11 today do ta hapim këtu tek që ku është këtu në dhomën e ditës. 11 11 11. Që kjo kapuç. Yeah, një kapele. Shumë interesante. Ok, shiko se si është today. Mjegël, fog. Wow, dhe nuk po largohet edhe pse është ora 10 e dishka. Po si duket pakës e dielli do të dhe. Do më thonë, fog. Shiko se sa. Nuk është iq mirë kështu, por po largohet për shkak se dhe është kold. Amo më pelot që shtu të pakës për shkak se që shtu të apse edhe shkohet se si përmbohen rreth këtyre këto, vetëm ka fillu mu largu kështu për atë arsye dhe si përmbohen këto. Ok, unë e sot do të shkoj të reguloj një ma një telefon të e komar dje. Shiko, një telefon, do t'a marrë e do të shkojmë atje, nuk e di apë ju pëlqenë, Samsung, shiko se sa i mirë, sa fantastik, shumë i bukur, shumë, vi apë dhe zët, jo, edhe shumë kështu, shumë ashtu me ndru, i vukur, fantastike, shumë i mirë, ishë Galaxia 4, edhe tani ta regulojmë edhe që ta. Ja ku i kemi pru këta këtu, ja ku i kemi gati për mu vesh për medal, edhe po i kemi në qytet. Ok, që ta për të mi të regu, atë dit nuk i konë qësa, atë dit ja u konë vendus që tu dy candy e kësaj nga këtu dhe po duket shumë fantastike, shumë bukur. Nisë në trinë, se përshamë këndë i mos trinë atje si vjetë, i vendosa këtu për me qëndruar. Ja ku jam këtu në qytet edhe e dërgova telefonin për mu regullu, më thamë brenda një ure. Në fakt më regullu ju për mi transferu disa foto edhe numrat e telefonit, ndoshta edhe ndonjë aplikacion në telefonin e ri nga telefoni i vjetër. Kështu që duhet të pres një orë diçka për të shkuar me marr pastaj telefonin e ri. Të shohim sot apo do të punoj me telefon 3 apo jo, apo do t'i marrim të gjitha këto aplikacione gjëra të cilat i kemi në fakt. Mamo, çau gjithë telefoni ja. Kështët edhe porin këto vetëm sa u qëll edhe koha pas mjegullës. Kështë që pa, jemi këtu edhe po pushojmë pak, do të shkojmë pasaj të vlahëm dyqan e me pritën edhe pisa dit pakës. Disa minuta ose orë pak, diri sa të regullohet telefoni. Mjegulla vetëm u largu, qëtu ka shoqëri të plumbave. Të zë të po vim në mbrapa. E kështët. Që shiko, shiko. Shiko kuar. Telefoni me je po i. Shiko, shiko. Qëta është do t'ju të në qizaj. Shiko, ka fillu me regullu breve në atë. Po i ka vendu sa në altë.
Edhe pe vendosin qona tjera këta. Sot kanë thonë me të një mdhjetin. Sa bukur. Si këto është edhe një kapra. Edhe qëto është një gjë tjetër. Ja ku jemi në dhom, isha në qytet, shkova e qova telefonin, telefoni i ri, nga telefoni vjetër janë transferuar fotot edhe numrat, ndërkohë qita edhe numrin e telefonit, indruva edhe foton ato kështut, tani vetëm më vynë për mi marën me regjistru e-mailin, me marë YouTube, ato tjana tjera, mi marë mai studio, YouTube e my studio, që shtu shë, edhe me provu ndoshta, tomorrow, me provu me bo me një telefon, video, edhe me këqy që shpo bon, nëse bon, atër mo me këtë telefon nuk i baj, kështu që këtë telefon më ka kry pun shumë, që nga 9 ore, këmi bo 9 orë dhe torë, deri me të 11-ën, të shohem edhe tomorrow, a do të bëjmë menu, edhe nëse bëjmë menu, atëherë kemi menu telefon, është më i madh, më i mirë, më i mirë, kështu të i ndoshta edhe ka dhe foton kështu të matë mirë edhe këndi edhe naturën edhe duket ma bukën. Unë sot nuk po kam diçka që me bo kështu, vetëm po edhe këto këtu, edhe që to sonte nuk po i dhesë, çdo natë nuk po i dhesë, për shkak të mi rujtën edhe pakës për vitin tjetër, kështu që të shohim si do t'ja bëjmë, si do t'jetë edhe kjo, mu po më nërë thënë kohën, so do kohën ma aftoft edhe, më ka njëse i këm posë, këtu qaropat e hulla edhe ma vonë dikur o bo koha ma e mirë u largun rrët dhe u bo qëre shiko se sa koha mirë sa koha fantastike por kam bete një farë aftofti më duke që ishte 5 grad Celsius e kështut e kom lo një kështu nartë që e kom pasë një të bardë, po du me lo, me ndrejqë, me regullu, e kom lo, dhe po du me vendusën tani telefonat e vegjel këto që i kom, të më thonë vetëm dhe që telefon duna me majtën, me mbushje, me diqka, po du me gjujtë do sene edhe mi majtë, do sene tjera kështu taman, mu bo gati, të shumë janarë shkurt si pja bëjmë për new home, new apartment, my new room, dhe më thonë do të sistemot ma mirë, ma bukur edhe ma diqka kështu që të shumë. Nështë aty të gotë që ta shtja ato akur kom vakt edhe atë kutin që e kom lë. Ja ku është kjo, është mu, me ujë është krejt këtu dhe shiko e lova, e pastrova, e konfërku u mirë edhe tani po du me regullu, shiko krejt white e bardhë kështët edhe tani po du me vendus që shtët në tërin, do shta sun të njësër edhe është i mbranda pastaj vendusi pak aty të kështët e nëzimja, edhe pas ta i mari që sene të, se po du me rujten për new home, me bu mirë clean. Qëko dritat kam vjetë, qëka bu këtë dritat që të, po edhe dritat e mija, por njëherë është ka bu që shtë gjela, e pasi të përfundon, i dhesim edhe dritat. Qëko, që shtët, u kry. Shiko miq, une po kam dëshirë prap me marë që të lampën edhe ku shkoj në my new home, shiko kjo pakës o prish edhe nuk po punon, por është fantastike, shiko është me dy cupa, 10 këtu edhe 10 këtu, që kjo më pëlqen shumë, që ta nuk e lu, edhe pse mui me marë me një lampë tjetër, por kjo është lampë e bukur shumë, edhe që të du me lu një herë,
Dhe pastaj du me regullu me qute mjeshtri për me ma vendos me ndrejq edhe du me marrë në dhomën time ose me ma vendos në një vend kështu në shtëpin e re për, sepse më pëlqen shumë, është një lëmë shumë shumë e bukur kjo nuk rrinë kështu, për du të me najtë kështu edhe unë e kom përduar dhe kështu shumë e bukur, du me vendos një dritë shumë të vokën e me marrë në dhomën time. Shiko se sa e bukur është kjo fantastike, është Victoria janë mundu këtë stil edhe shiko kjo e gjitha silet kështu dhe është shumë e lëvizje këtë apshe kjo këtu nga këtu edhe kjo këtu nga këtu edhe nga këtu ma është shumë e bukur. Ja, ku e kemi tani mbrëmje dhe ora është më duket tete diçka po edhe sa po du me shumë qëto drita po du me shumë qito edhe shuka e kom drejqë krevatin tim për me flajt me pijama qito edhe e mora qito krosan qështot për me hungër për me mëgjes edhe po du me vendosën edhe pastaj ujin tim këtu edhe nuk e di, ndoshta edhe tomorrow e bëj video me këtë telefon, por ka fillu me qenë një problem i madh shkak se nuk po di se ç'a më bë, kështu që ndoshta pushojm pak, ama 100% e kemi një video me të 13-in me Santa Lucia edhe ndoshta pak pushim e diri sa të mbledhen disa gjana për me fillu përsëri me bu video, për shkak se me të vërtet nuk po di mo, kam të shirë mi ju të regu shtë gjana treja, gjana të përdishme, vetën sa për me full nuk po di. Shtu që të shohim se që ka po në to. Tu me të regu që tu, shiko, se qëfar të dritë e kemi vendosën këtu edhe vëgjysh një dritë e dobet. Më do këtë bukura në mirë, në këtë di që është do këtë dekore prej këtu hëtë me këtë pjesën këto interesant. Okej, unë po i shumë këtë këtu mjaft edhe që të drita qëtu ja shiko dritat off edhe do të povishëm me pijama edhe me këqy një emision tani që është gjdo të hane dhe gjdo të premte që të pëjmë marim farat edhe po hame. Okej, ikë tuk kjo pra është edhe tëra sa i përket edhe kësaj video gjithë ju që i kini shikoni video të mija, bëni like edhe bëni subscribe për të gjitha video të mija në kanal tim në Alexander Ermansen. Kështu që kjo ishte e tëra saj përket edhe me 11 December, kështu që të këqyrim se kam fillu mës me pas shumë video, se pa hum bërko edhe shuem do me thonë të këqyrim nesër, pe përfundojmë këtë video për me vendosën edhe shuem nesër që kemi mjë të regu, sepse kam fillu mu harqit. Kështu që bye bye and see you tomorrow.